Koronavirusi u apamonsoi dasmën, por Refike Leila Nebio nuk e anulluan pushimin në Turqi këtë verë. Është viti parë, është muj mjaltit për ne, kena pas martesë, martesën e kena bu pa organizim, kështu që përdo na muj në mjaltit me organizu pak më mirë. E përveç Turqis, Kosovaret këtë vit, si opcion kanë edhe Shqipërinë e Malin e Zi për të kaluar pushimet. Pushesin, do më thonë, po filloj njerëzit me pyte dhe më interesu për ofertat e këtyre vendeve. Kryesisht ka zbritje, sidomos në Turqi e kemi vrejt që ka po zbritje dhe po ka kogja shumë të interesu, pa marë parasysh edhe pandemin. Ofertat në këto tri bregdete po i ofrojnë pothuajse shumica agjensioneve turistike në Prishtinë. Pasi Evropa ende po imban kufin të mbyllur për shkak të COVID-19. Bashkimi Evropian për momentin është imbyllën për pushuesit kosovar. Tajlanda nuk e ka hap ende sezonën, janë në pritje. Egjipti ka fillu, po në Egjipt ne si kosovar kemi probleme me viza, pasi afati është pak më i gjatë, është rreth 30 ditë pritje për vizë. Por në disa agjensione turistike kanë shpresë se pas muajit shtator, disa vende të njohura bregdetare do të hapin sezonin e pushimeve. Jemi në pritje të hapjes së sezonës edhe për Dubai, Maldive, Tajland e të tjera. Agjensione turistike thanë se hotelet me të cilat kanë bashkëpunim janë duke respektuar masat kundër përhapjes së COVID-19, derisa rregullat antipandemike duhet i respektojnë edhe pushuesit.